Për zotë ne e konfirmu me ministrin se pas ka fillu procesi për dhenjët leje dhe për uh, 2, që do më thonë është ka fillu procesi me mbulu krimet të uh, bizal ka fillu procesi me shly borgjet e, e kërkosit nda e deqani që shkon me 10 miliona euro, por si pas ligjit ne gjithmonë e kemë vërtitur se asë një leje nuk u të zonë të konsiderohet nëse nuk e ka uh, edhe pjesmarin e publikut dhe të ekspertëve pavarër në zot trup si janë bërë kri e tragedi ekono, e, ekosid ka ndodhë. Si mundet një zyrtar i vetëm që të krijoj një raport edhe të, të mbuloj gjithat krenë me një raport uh, mendimeve të veta që jo profesionale. Uh, Nisë mund me ndalë, ndoshta këta individ që janë që me kashëvro këndër e, Kosovës të dheqanit, që në shkujnë disa letra me vonë këllkusit i paracet këto si leje. Por, po i paralajmërojnë që faktorët e duhur që më vonë të të jenë pjesë e adresimit të kësaj çështje, ambasadë e Austrisë, qeveria e Austrisë, Bashkimi Evropian, gjykata e drejtave të njerëzit, komuniteti i energjisë nuk do të lëm der pa trokit, pa po paralajmëru dhe ekspozu si çka është të këndon Kosovë dhe rolin e krikosit në dëmtimin e institucioneve tona, se tashmë po dihet se institucionet tona fatkeqësisht nuk janë të gatshëm për të mbrojtur interesat e publikut Kosovës. A Për, do, për Pranda, nëse kelkosi vendos të hynë në marveshje me këta individ, se nuk është duke hynë marveshje me, me, me Kosovën dhe deqanin, është duke hynë marveshje me disa individ. Dhe nëse kelkosi e këtë rrugë, atëherë duhet të di shumë mirë, se kjo marveshje nuk do tjetë legjitime as një herkur, vetëm do të ketë më shumë probleme uh, për gjithë ne, sidomos për kelkosin që janë në kompani uh, ndërkomtare.